I 4:1 të vlorës, takimi ishte i vlefshëm për javën e 17 për Lushnjarët. Canka shënoi një triplet në minutat 17, 35 dhe 85, ndërsa Bufasi kompletoi pokerin. Prifti në minutën e 58 shënoi golin e nderit për Vlorën. Canka është edhe golashnuesi më i mirë në kategorinë e parë. Lushnja ngjit në kuotën e 34 pikëve në vend të dytë, ndërsa Vlora me 15 pikë